na e shikuas atë momentit që ti përvije një mangë të, sepse do të gatuhet një super recetë të shishme. Me njerë për tere për e lërë këtu, kemi vendosur vaj u lire, uji me kardu, dhe do të pregaditim një super pjatë italiane me papardele. Ha? Papardele për ndryshe janë si jufkat, vetëm janë pak më të gjana. Ky është dallimi i këti lloj të pastës. E produktet që na nevojitem për papardele janë qepa, majdanozi, kemi borzilok të freskët, kemi mish të bluar të viqit, kom bleve që 200 gram, sa për neve këto, ju bleni atë sa jeni antarë në shtëpi, kemi djatë parmezan, kemi domate 100% salcës, kemi gjalp, dhe kemi hudër pluhur, harolla me ble të freskët, ju me të freskët, unë me pluhur sët. Këtu e kemi ngronë në fërtere, vajen e ulirit dhe do ta vendosim direkt mishin. Pra, nuk do ta fërgojmë qepën, ta vendosim mishin e bluar, ja kështu, dhe do të presim deri sa, do të presim deri sa ta thith ujin e mishit dhe të na ngel pastaj vetëm mishi dhe vaji, dhe do të presim deri sa mishi të thahet, a? Do ta shihni si do të bëhet. E pasaj të vendosim qepën, hudrën, e tjerë, e tjerë. Për ndryshe, po t'isha në shtëpi, do t'a leja deri në 20 minuta, 1 orë, në temperaturë të ullët, që të vloj salca, të merë më shumë shije, sepse edhe, o zëtë, me nëzi gjeta sot për ndryshe. Njerë kështë të thunë zgjeta, po hajta është ta provoj fatin e fundit me një lokal edhe gjeta, shqyqë qëra, e pa mundur në Prishtinë me i kompletu produktet për një recetë, po qka me bo. Do t'jep shumë shije. Thash, po t'isha në shtëpi, do t'a zjeja dal nga dal, por jemi në emision, shpejt e shpejt, por ju garantoj që kur t'a provoni, s'keni me eqë mund nga menyja. Mishin në këtë formë do t'a vrasim me lukë që ma bëhen të barabarta copsata, mos në angelin topta, ja. Of, është super, super receta. Okay. Po shijet ka fillu që të shtjerët lëngu i mishit uje, ja, po thuaj se kemi gati. Tani do të vendosim kryp dhe piper të zi. Kryp të detit përdorim të këshia anës, ja kështu, pa kryp. Pa piper të zi. Tani është momenti që ta vendosim hudrën. Ja, ta vendosim hudrën. Dhe qepën. Ja, dhe qepën. O, zot, që para arome po vjen, tani do të marim vetëm një copë të vogël gjalpe, sa për shije. Ja, kështu. Tash pra, kishim në shtëpi, dal nga dal, po këtu shpejt e shpejt, si do që tjetë, qoftë shpejt, qoftë nga dale, kjo recetë është ekstra e shishme. Okej, okay, tani ta marim salcën e domatës, a kemi salcë domatës 100%. Okej, okay, salca po na vlon. Tani, do të marrim sa gjethe të borziloku të freskët. Nuk do t'i prej me thik, do t'i coptojmë në këtë mënyrë me dorë që mos na humb lëngua që e lëshon gjethja, sepse në dras po e prejtëm në ngele aty, kështë ta vendosim direkt këto. Ja, një tre gjethe mjaftojnë. Ja, pra, o zëtë, qëfar arome, s'kom koment. Ja, mjafto. Tani du të marim pak djath parmezan, për shije më tepër, po them me gjithet e borzilokut, kjo s'ka mu vrejt fare, ja vetëm pak.
koment. Ma, sot jemi shumë unë për ndryshe. Ujna ka vlu. Tane, po t'i vendosim papardelet. Mos i theni. Kom pa që i thejnë pastat. Ekzistojnë pra llojet e pastave, edhe të shkurta, edhe të gjata. Jam bërë në këtë formë për mos të thyer. Ja, për pak minuta do t'i zije. Al dente. O zot, çfarë arome, a. Salcën e kemi gati. Edhe papardelet i kemi gati, ja, pra, a, va, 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 va. Por, sot dy pas nga mi pi në emision. Dreka është gati, ja kështu. Marim papardelet, do t'i zhysim te salca, ja kështu. Ja, në këtë formë. Ja kështu. O, zët. Me ndis po pras për angër. Ka është gati të fillojmë me njëherë servimin. Ja, wow, që pa drekja. O zët, o zët. Tani, tani. Këse cila dhe të vendosim nga pak majdanës, ja të freskët kështu. Dhe krejt në fund, djatë parmezani, a kështu. Dreka është gati, na bëfë të mirë, qësa kolaj edhe servimi, a? Me njerë po filloj servimin, sepse sa s'na ka ardhë eftuara, o zëtë sa jëmë unës. Po, ti marim pirut, ja kështu. Po marrë dhe ljugë. Por, sa s'na ka orë zunja femije. O, zotë. Kamera e kemi. Hajde shtu. O, zotë, o, zotë. Hajde, ta provojmë qa kemi bu. Mati. S'pas na pregadit. Bolognese. Arnov zunja femije. Pa du pasta bolognese. Po më duket nga ka plëcu sot dëshiren e gjithve. Më ratë fekta. Më ljumë shënduat. Hajde, provaj e një heret. Shumë apo i pëlqen, apo jo shia e. Shumë. Për e ma? Më shëndu. Sma po qipin. Në shfar qefi këtu s'ka qef, këtu ka të vërdet. Bilet preferoj prej sodit, aty ku e kom zyre në ofër, është mirë me orë me qelti një restoran. Edhe qëshje e këndshme, qëshje e ambel. Po të ishes, nimi pjata ambeta. Jo po, edhe beshi e shumë, edhe shumë ka rëndësi edhe kush i banë. E vërdet.